Me rastin e festave të 7-8 marsit, si dhe me rastin e 60 vjetorit të shkollës artistike Jani Kukuzeli në Durrës, e cila në vitet e para të hapjes saj, njihej si gjimnazi me emrin Mujo Ulqinaku, shoqata Durrësi Autokton nderoi 14 ishmësues të këti institucioni arsimor. Në ceremoninë organizuar me këtë rast, u bën bashk ish mësues të kësaj shkolle, prindër, nxënës, përfaqësues të institucioneve të kulturës në Durrës e të tjerë. Takimin e përshëndeti kryetari i shoqatës Durrësi Autokton, Abdullah Deli Alisi, i cili ndahu disa nga titujt e mirënjohjes për ishmësuesit e kësaj shkolle. Shoqata Durrësi Autokton i akordon dhënies Diana Kurtesi titullin e lartë mirënjohje qytetit me motivacionin për kontributin e vyer në psikologjinë dhe edukimin e nxënësve të shkollës mesme Ulqinaku që nga themelimi i saj në vitin 1964. Takimi u përshëndet dhe nga një grup muzikantësh ku nuk munguan tingujt e violinës së Enver Qerimit.